Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salli ve sellem ala eşrefil enbiya'i vel murselin. Obat. Nuk ka bisedë më të këndshme, nuk ka bisedë më të dashur për veshin, për shpirtin e njerëzit, për zemrën, e njerëzit se sa të folurit për xhenetin e Allahut të Zotit. Allahu Zotjel kur e ka përmend xhenetin e ka përshkruar në formë përsosur, në formë të bukur, në formë tërheqëse. Kjo me qëllim që besimtari ta kuptojë se çfarë e pret atje. Gjithë ky mund, gjitha e përpjekje, gjithë ato largime nga ato gjuna, nga ato mëkate, do thotë që ja vlen. Nuk ka përveç se xhenet edhe xhenem. Ti je ai cili vendos se ku do shkosh. Ata që mundohen, që përpiqen, që punojnë, që i respektojnë urdhat e Allahut, i largohen ndalesave, të Allahut do t'i presë kjo që do të flasmë inshallah me lenin Allahu prej sot edhe ligjëratat e ardhshme. E ata që i hikin përgjegjësive, nuk i respektojnë urdhat e Allahut, bie në ndalesat e Allahut, i pret ajo që kemi folur më herët për xhenemin e Allahut azza wa jalla. Nuk është lehtë të punohet për xhenet. Ai i cili mendon që është lehtë që të punohet për xhenet gabon. Për shkak se xheneti është mall i shtrejtë. Është mall që duhet që të punohet shumë për ta fituar. Ky xhenet është për ata të cilët duan edhe falën, agjërojnë, e japin zekatin, edhe i respektojnë urdhat e Allahut. Ky xhenet është ai që ne mundohemi në vazhdimsi që ta arrim. Mundohemi në vazhdimsi që me lutjet tona, me duat tona, me mundimet e tona që t'i afrojmë sado, sepse pavarësisht veprave tona, rahmeti është rahmeti Allahut është ai i cili do ta fusë prap xhenetin e Allahut azza wa jall. Sepse veprat e tona nuk mjaftojnë, pavarësisht asaj që ne sa punojmë, megjithatë Allahu azza wa jall me rahmetin e tij i fut xhenetlit në xhenetin e tij. Ky xhenet ose për këtë xhenet njerëzit mundohen, njerëzit durojnë, i përballojnë gjitha ato fatkeqësi, gjitha ato sprova, gjitha ato mundime, ato vuajtje, ato lot, gjithë atë dunjo që e përjetojmë dhe kemi për ta përjetuar, nëse na ka mbet jetë ende, do thotë e gjithë kjo bëhet që ta fitojmë knasinë e Allahut, ta fitojmë xhenetin e Allahut. Nuk është e lehtë dikush ta përjetojë një fatkeqësi. Edhe të bëhet durim për hir të Allahut, lotët aty normalisht që i rrjedhin, sepse kjo është natyrshmëria e njeriut, pashë i kënaqur me caktimin e Allahut. Thotë që ne jemi të kënaqur që jemi rob të Allahut dhe kënaqemi me caktimin e Allahut, pavarësisht dhëmbjes që ndjen, pavarësisht problemit që ke, pavarësisht mundimeve, fukarallëkut, varfërisë, atyre vështirësive që ndjen, gjithë ato mirë po shpreson diçka. E shpreson xhenetin e Allahut. Ngritesh mëngjes, ftoft, merr avdes, shkon në xhami. Vjen ligjërat, nuk ke problem, a ka komunikacion, disa arsyetohen shumë gjatë, disa ka komunikacion, disa son po rri, disa son po vi, disa familja, disa fëmit, ne ketë kemi fëmi, ketë kemi familja, po e kemi praktisë për diçka. I kemi lënë gjitha ato për diçka, sepse synojmë diçka. Kjo është xheneti i Allahut azza wa jall. Xheneti i Allahut nuk fitohet lehtë, xheneti i Allahut është mall i shtrejtë. Për të duhet punë, duhet normalisht mund, sepse është vend ku do qemi përgjithmonë me lejnë Allahut. Nuk ka më vdekja atje, nuk ka mund, nuk ka lodhje, nuk ka përjetime, pa që ka vetëm se begati edhe begati. Allah ka përgatit për gjithë ata që kanë punu për këtë xhenet, e kanë dash me shpirt e me zemër dhe janë mundu gjithë ato sakrifica i kanë te kalu me lejnë Allahut, me qëllim që ta rrinë edhe fund ta përjetojnë edhe këtë knasi e cila nuk ka përfundim, ajo do qëtë e përhershme dhe do qëtë përgjithmonë. Andaj thot pe amë sasem, e të regon që Allah ka thënë që kam përgatit për robërit e mi të mirë atë gjëra që syri tyre nuk i ka po, veshë tyre nuk i ka dëgju dhe asë mendja tyre nuk i ka shku ndërmend do njëherë për to. Lezoni ajetin nëse doni, si shka orfe la ta lemu nefsun ma uhfje lehu min kurret i ajun gjëzaen bima kenu ja melun. Askush nuk di që farkzimesh i pret ata që kanë bë veprat mira si shpërblim për punët e mira që i kanë bërë në dunjë. Do thot askush prej tyre, ndoshta emrat janë të njëjta që kanë ardhur, do t'i shohmi ushqimet, pijet, gjërat me emra janë të ngjashme me dunjos. Mirë po, realisht realiteti është krejtësisht ndryshe. Është diçka më e mirë, është diçka më e bukur, diçka që syri nuk ka po, veshje nuk ka dëgju, as mendja njeriu ndonjëherë nuk ka pas mundësi që ta paramendojë atë. Do të fillojmë me lejnë Allahut azza wa jall, fillimisht me emrat e xhenetit të Allahut azza wa jall. Xheneti ne e dimi gjithë që është një vendbanim
me emrin xhenet. Gjithë ato begati që përshkruan dhe vendbanime kanë një emër. E ka emrin xhenet. Mirë po në Kur'an Allahu për ta ngrit vlerën e xhenetit, për ta qartësuar atë mirësinë, për ta qartësuar vlerën e xhenetit dhe peshën që e ka te Allahu, Allahu subhanehu ve te përshkroi me disa përshkrime, me disa emra nga aspekti përshkrimeve xhenetit të Allahut. Do thotë, gjitha këto emra vijnë nga përshkrimi i xhenetit. Përshkrimi i tij, pastaj Allahu e ka quajt me emra sipas përshkrimit që i ka xheneti Allahut. Sepse realisht është një vendbanim me emrin i njohur xhenet. Allahu thotë tilka al-jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Kjo është xheneti që ne do t'u japim atyre nga robërit tanë që kanë punu vepra të mira. Dhe normalisht janë largu, kanë pas gjuna, kanë pas do thotë drojë që të bie në gjunat Allahu ta zbushel. Po ashtu thotë Allahu zbushel. Wa nudu an tilkumul jannata urithtumuha bima kuntum ta'malun. Thërret një thirrës dhe ju thotë atyre që ky është xheneti për të cilët ju keni punu, u japim ne trashëgim shkak i asaj që ju keni punu vepra të mira dhe jeni largu nga ndalesat. Kuptimi i fjalës xhennet në gjuhën arabe është kopsht. Kopsht i cili në vete përmban pemë dhe përmban palma, palma të hurmave. Prandaj thon disa gjuhëtar gjuhës arabe që nuk ka mundësi në gjuhën arabe ose tek arabt kur përmendet fjala xhennet vetëm se e ka për qëllim xhennet me e ka për qëllim kopsht me pemë dhe me rrush ose palma hurme. Do thot patjetër duhet me pas pemta. Për ndryshe nuk llogaritet xhenet. Nëse është kopsht pa pemë, atëherë nuk është kopsht. E në këtë rast në gjuhën arabe, kur i thot xhenet, e ka për qëllim xhenet me pemë, me rrush, me palma të hurma, si kështu me radhë. Prandaj disa prej dietarëve thon, dietarëve gjuhës thon, që xheneti e ka marrë emrin xhenet, shkaku i pemëve të shpeshta dhe degëve të cilët janë të gërshetuara njëra me tjetrën. Do thot që ka shumë pemta. Edhe degët i ka të gërshetuara derisa ato e krijojnë një vend që nëse njëri ju hyjnë brenda, fshihet, nuk duket. Edhe kohije. Prandaj, prejardhja e gjuhës, prejardhja e fjallës gjennet, sepse esenca e fjallës gjennet është mbules, fshehje. I thuhet embrionit në barkun e nanës gjenin, sepse nuk shihet, është mbrenda në barkun e nanës. E ka bazën për fjallës dhe thot gjennet. Po ashtu, gjinve, el gjan, ju thuhet el gjan, për shkak se njerëzit nuk i shohin me sytë të tyre. Ata janë padukshëm për ne. Dhe poshtu i thuhet të sëmurit, i cili është në aspektin mental, i shmendurit, me gjnun. Me gjnun për shkak se truri i tij është fshi. Nuk punon, do thot, nuk funksionon si duhet. Prandaj i thuhet me gjnun. Kurse bostanit, kopshtit, i thuhet xhennet, sepse bostan arabisht është kopsht. Kopshtit i thuhet xhennet për shkak se njeriu kur hyn brenda, shkoku i pemëve të shumta dhe degëve të gërshetuara fshihet, nuk shihet. Por këtë arsye ka marrë emrin, do thot xhenet, do thot ajo brendësia që është në ta, aq shumë është e shpeshtë dhe me degë gërshetuara derisa kush hyn brenda nuk shihet, fshihet. Por këtë arsye ka marrë emrin xhenet. Fillim tash me emërtimet që i ka thënë Allahu xhel. Fillimisht emrat parë që e ka përmendur Allahu se një prej emrave normalisht që kanë ardhur. Disa për i pari, do thot nuk di kush është në Kur'an, po që ka përmend autori është Daru Selam. Daru Selam është shtëpia e paqes. Allah Zotë thot, Wallahu jedu ila dari selam. Allah i thërë të robërit e vetë për të shtëpia e shpëtimit. Gjeneti e ka marë emri, një për emri që është përmend Kur'an është Daru Selam. Shtëpia e shpëtimit. Po është më thot Allah Zotë. Lehum daru selamu inda rabbihim. Ata do ta kenë shtëpin e shpëtimit të Zotit i tyre. E ka marrë këtë emër për shumë arsye. Për shkak që xheneti është shtëpi ku njeri ju shpëton. Shpëton nga belaja, është i shpëtuar nga fatkecit, është i shpëtuar nga çdo e keqe. Nuk ka më mund, nuk ka problem atje. Është vend ku njeri ju kur hyn brenda më për te ka vetëm se paqe, ka vetëm se shpëtim. As nuk e prej fatkecia, as mundja, as mërzia, as piklimi, as problemet, as nuk ka më vështirësi. Kret për te do qëtë knaci dhe do qëtë e rehati. Prandaj e ka mor emrin, do thot një për emrave Daru es Selam, shtëpia e shpëtimit. Disa thonë që e ka mor këtë emër
Për shak që Allah Zotë Gjellë, një prej emrave të Allahut është Es-Selam. Një prej emrave të Allahut është Es-Selam, patje. Dhe shtëpia e tij është shtëpia e shpëtimit. E kanë thonë që, disa thonë, që Selami është i riti emblema e banorëve të xhenetit, sepse ata do të përshëndeten me selam në xhenet. Dhe melaqët i presin me selam, dhe Allahu i përshëndet ata me selam. Dhe poshtu fjale e tyre është selam, paqe. Dhe që nuk ka të folurit të kotë dhe nuk ka të folurit marzira. E Allah thot, wal malaike të yudkhulu në alehi min kulli bab. Melaqët do të hynë të kata në përmjet gjitha dyrve. Selamun alejkum bima sabertum. Melaqët do të thojnë, do të thojnë banorëve gjenetit, paqe qoftë mbi ju për durimin që keni bë, fe ni'me uqbe dar. Sa vendbanim i bukur që është kë. Dhe po ashtu thot Allah Zogjel, të hijatu hum jo me jelkam në huselam. Thot përshëndetja e tyre kur do të takojnë atë dite Allahun është paqe. Paqe është do thot përshëndetja banorve gjenetit. Dhe po ashtu thot Allah, la jesmaun e fiha lakuan wa la të thime. Ata nuk do gjojnë atë që fjallë të cilat janë kota të tërshme, e fjallë që qojnë gjuna. Thot illa qilen selamen selame. Por vetëm fjallët paqe paqe. Këto do të qenë fjallët e banorëve xhenetit, përshëndetja e tyre. Prandaj është quajtur xheneti si daru es selam. Po ashtu prej emrave është et darul akhira. Shtëpia ose bota tjetër. Është përthyn gjunë shqipe e gjeni bota tjetër. Do të shtëpia tjetër, qëllimi është shtëpia e xhenetit, darul akhira. Thot Allahu, wale darul akhiratu khairu lilladhine taqaw e fela taqilun. Thot bota tjetër është më e mirë për ata që e kanë pos droj Allahun. A nuk po mendoni, a nuk po logikoni. Thot Allah Zotë Gjellë, tilke darul akhira në gjaluha lilladhine la juridune ulumen fil ardi wala fasada wal akibetu lil mutekin. Thot ajo shtëpia e përhershme, shtëpia tjetër, qëllimi është për botën tjetër. Thot ne e kemi bën për ata të cilët nuk dojnë marazira në tokë, nuk dojnë të jenë kryelarë, nuk dojnë qregullira në tokë, nuk dojnë krim tokë. Dhe thot Allah Zogjel, thot përfundimi i mirë do të jetë për ata të devotshmi. Dhe poshtë thot Allah Zogjel, wa ma hadhi al hayatu dunya illa lahum wa laib. Thot jeta kësaj bote nuk është diçka tjetër përveç se dëfrim dhe argëtim. Wa inna dar al akhirati la hiya al hayawan. Kurse jeta e vërtet do të jetë bota tjetër. Thot leukenu jelemun. Ah, sikur ta dishin, sikur ta dinin ata. E thon komentuesit e Kur'anit që qëllimi me darul akhira në këto ajete është xheneti, sepse xheneti është vend ku jeta realisht, jeta e vërtet është atje. Jeta e vërtet do thot nuk është këtu. Prandaj Allahu ka thonë që kjo dunjo nuk është diçka tjetër përveç se dëfrim edhe argëtim, kurse realiteti bota tjetër është ajo jeta e vërtet ku besimtari do ta përjetojë atje. Prandaj mos u mërzit, mos u pikëlloj, sepse ajo atje, ajo është e përhershme për gjithmonë, e cila nuk humbet asnjëherë. Pra emrave që ka ardhur është Darul Muqame. Shtëpia e banimit të përhershëm. Darul Muqame, Allahu subhanahu wa taala thot: "Wa qalu alhamdulillahi alladhi adhhaba 'anna al-hazan." Banorët e xhenetit do thonë falënderimi, lavdërimi i takon Allahut, i cili nga ne e largoi hidhërimin e tij. Thot inna rabbana la ghafurun shakur, zoti ynë është falës dhe zoti ynë është falëndërues. Thot alladhi ahallana darul muqamati min fadlihi, është ai që me mirësinë e tij na ka pranuar në shtëpinë e banimit të përhershëm. Do thot kështu thon banorët e xhenetit, thot la yamassuna fiha nasbun wala yamassuna fiha lugub, e atje normalisht nuk i prek asnjë keqe, asnjë dëm, asnjë vështirësi, dhe normalisht atje do të qenë përgjithmonë dhe nuk ka raskapitje, po ka vetëm se rehati dhe qetësi. E thot Mukatili rahimullah që Allah Zotë Gjeli ka zbrit ose i ka fut banorët e xhenetit në shtëpinë e përhershme. Do thot vend ku besimtari do të qetë përgjithmonë, nuk ndron jetë, nuk vdes dhe nuk ka mundësi që ta ndrojë vendin, prej xhenetit shkojnë në xhenem. Karqë atyre që disa prej besimtarve që ndronjë gjunaqar,
nuk janë pendu dhe Allah nuk i thal hynë gjenem, pastaj do të hynë gjenetin Allah. Pastron njerë në gjenem, pastaj do të hynë gjenet. Gjenetlit hynë gjenet, edhe do tjetë vendi përheshëm. Nuk ndrot ki vend. Prej aty nuk ka mundësi me kalu vend tjetër. Po ashtë vend do thot i gjenetit i përheshëm, përgjithmon kunte do të qëndrojnë, përgjithmon nuk largohen prej aty dhe nuk dalin, nuk shpërngulen prej një vend në vend tjetër, po do të mbeten në xhenetin Allah për gjithmonë. Prandaj ka marrë emrin Darul Muqame. Po ashtu është Darul Muttaqin, shtëpia të devotshmive. Allah thot: "Wa la ni'ma Darul Muttaqin sa mrekullueshme do të jetë shtëpia e atyre që i friksohen Allahut." E ka mërtu xhenetin Darul Muttaqin, sepse në të do të hynë të devotshmit. E i devotshëm kush është? Ai takva është personi i cili i respekton urdhat e Allahut dhe i largohet ndalesave të Allahut. Ky person do të hynë ose ata do të hynë xhenetin e Allahut. Gjithë prandaj e ka mërtu Allah me këtë emër, sepse me të vërtetë të devotshmit do të qenë në xhenet. Xhennetul Khuld, xheneti i amshueshëm. Xheneti i përhershëm. Allah thot, kul e dhalike khajrun em gjennetul khuld, të thuaj, a shkjo ma e mira, apo gjenneti përhershum e leti wa'id el muttequn, që është premtu atyre të cilët ja kanë frigën, Allah që do të marin gjennetin e Allah të zuqel, thot, kanët lehum gjezaan wa masira, ky do qëtë shpërblimi i tyre, dhe do qëtë vendi ku ata do të shkojnë me lene Allah. Kjo është premtimi Allah, se ata do të shkojnë në atë vend në xhenetin e Allahut. Prandaj do thotë kanë marrë këtë emër sepse banor do të jenë përgjithmonë në xhenetin e Allahut azza wa jalla dhe nuk do të largohen prej atij. Xhennetul Ma'wa është emër tjetër i xhenetit. Vendbanim ose xheneti i strehimit, vendbanimi i strehimit, kopshti i strehimit. Allah thot indaha xhennetul Ma'wa. Do të kundodhet xheneti i strehimit. Thuhet që e ka marrë këtë emër për shkak që shpirtrat e dëshmorëve dhe shpirtrat e besimtarve do të strehohen në këtë vend. Po ashtu thuhet që e ka marrë këtë emër për shkak se aty strehohet ose është vendi Xhibrilit dhe Mikailit dhe melaqeve realisht, Xhibrilit dhe melaqeve. Po ashtu thuhet ose më saktë është që kjo është një prej emrave të xhenetit, për shkak se Allahu subhanehu ve teala thotë wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa inal jannata hiya al ma'wa. Ata që ja kanë frikën Allahut dhe e kujtojnë qëndrimin para Allahut, xheneti do të jetë vendbanimi i tyre. Se sot tha njëri që e kam lexuar than ajetin namaz, xhenemi do të jetë vendbanimi i tyre. Vetë që thoje fa inal jannata hiya al ma'wa, ka thon fa inal jahima hiya al ma'wa. E ka përsërit njëri ka korrigjuar dy tre herë. Po normalisht njëri kur nuk e di gjuhën arabe, se fillimisht ajeti është ata që e kanë frikën Allahut, xheneti do të jetë vendbanim i përhershëm, si do të qoftë. Do thotë që vendbanimi xheneti do të jetë vend strehimi i tyre. Po ashtu Allah thotë për banorët e xhenemit, thotë fa inal jahima hiya al-ma'wa. Thotë xhenemi do të jetë vend strehimi i tyre. E do thotë një prej emrave është xhennetul ma'wa. Prej emrave që është xhennetu adn. Ka në Kur'an do thot është përmend xhenetit e Adnit. Thot Allah xheneti Adni lati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib. Thot xhenetet e Adnit që i gjithëmshirshmi u ka premtuar robërve të vet. Edhe pse ende nuk e kanë parë at. Po ashtu thot Allah xhel, "Wa masakin tayyibatan fi jannati Adn." Thot dhe shtëpit vendbanimet e bukura të mira të mrekullueshme në xhenetin e Adnit. E Adn, fjala Adn do thot ikame, vend qëndrim. Do thot qëllimi është në xhenetet e vend qëndrimit ku do të qëndrojnë ata përgjithmonë. E i thuhet xhenetu Adn. Kjo është një prej emrave xhenetit Allahut. Po ashtu xhenetu Naim, kopshet e begative. Allah thot: "Felladhina amanu wa aminu salihati fi jannatin Naim." Ata që besuan dhe punuan vepra të mira do të jetë në kopshet e begative. Për shkak se krejt xheneti është begati. E normalisht ata janë kopshet e begative. Ata që punojnë mirë do t'i marrin gjithë ato begati, gjithë ato dhunti. E për këtë arsye Allahu Subhanehu ve Teala e ka emërtuar me këtë emër sepse ka shumë dhunti. Do janë dhunti shumë të gjitha ato dhunti begati, i thuhet Xhennetu Naim, kopshet e dhuntive, kopshet e begative. Po Allahu e ka përmend kur në xhenetin me emrin Maq'adu Sidqin.
Thot Allah, innel muttaqina fi jannatin wa nahar. Wa nahar. Thot që banorët e xhenetit, besimtarët e devotshëm, do të jenë në kopshtet e xhenetit kur rrjedhin lumen në kuvendin e së vërtetës, fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Thot në kuvendin e së vërtetës. Maq'adi sidq në këtë rast e kanë përkthyer si kuvendi i së vërtetës. Do thot vend ku banorët kuvendojnë, banorët e xhenetit qëndrojnë për herë, do të jenë në një vend sigurt, në një vend qetë, vend të mirë, i kujtojnë ato dhuntit, mirësit, edhe i kujtojnë ato çështje ose kuvendojnë për muhabetet e tyre, për dunjo që kanë bë punë të mira, o filan a ke po atë kujtohet kur kemi shku bashkë xhami, o filan a ke po kështu kështu, sidoqoftë Allah e ka përmend me emrin Maqadi Sidq, do thotë kuvendet e së vërtetës. Po ashtu Qadem Sidqin ka ardhur si emri i xhenetit. Allah thotë: "Wa bashiril ladhina amanu an lahum qadama sidqin 'inda rabbihim." Shpërblimi mrekullues. Thot Allahu përgëzoi ata që besojnë që ata do ta kenë shpërblimin e mrekullueshëm te Zoti i tyre. Po ashtu el maqamul amin, vendi i sigurt. Thot Allahu innal muttaqina fi maqamin amin. Thot të devotshmit janë në një vend të sigurt. Vend ku nuk ka luftë, vend ku ka paqe, vend ku nuk ka brenga, ku nuk ka lodhje, ku nuk ka mërzi, ka kënaqësi dhe dëfrim dhe arktim, arktim i banorëve xhenetit, ka siguri nga çdo gjë dhe prej aty nuk del, nuk ka frikë. E ke po kur shkon dikon është një vend i mirë, frikohesh se do të largojnë. Shkon me një shtet ku ka siguri, ku ka rehati, nuk di, je i pasigurt, nëse të përzojnë, ta morin pasaportin, frikohesh, ashtu kështu, këto nuk ka. Ke hyn xhenet, do të mbetesh përgjithmonë me lenin e Allahut azza wa jalla. Po ashtu për emrat është el husna. Allah thot lilladhina ahsanul husna wa ziyada. Ata që bëjnë vepra të mira do ta kenë shpërblimin e mirë. Husna, komenti është xheneti. Ziyada, teprimi, teprica këtu, qëllimi është shikimi në fytyrën e Allahut. Do thot që ata që kanë punu punë të mira do shpërblehen me shpërblime të mira që shpërblimi i tyre është xheneti. Kurse ajo teprimi, teprica që është përmendur ziyada, e ka qëllim pamja fytyrë ose shikimi në fytyrën e Allahut azza wa jalla. Dhe po ashtu emër tjetër dhe ky i fundit është El Firdaus. Allah e ka përmend xhenetin me emrin El Firdaus, ku thot innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatu El Firdaus nuzula. Ata që besuan dhe punuan vepra të mira, atyre do t'ju japim banesa ose do të kenë për banesa kopshtet e Firdausit. Këto 13 emra janë përmend në Kur'an. Allah e ka përmend xhenetin me gjitha këto sipas përshkrimeve xhenetit të Allahut azza wa jalla. Kalojmë në pikën e dytë që është përshkrimi i xhenetit të Allahut azza wa jalla. Normalisht që për përshkrimin do të flasim gjatë e gjatë, do të ketë disa ligjërata, po sahabët kur e kanë pyetur pejgamberin se i kanë thonë ja Rasulullah, na përshkruaj ndërtimin, pamjen e xhenetit. Do thotë atë ndërtimin e xhenetit, si duke xheneti, ka thonë për mesasem. Tulla, një tulla xhenetit, tulla do thotë për shtëpitë e xhenetit, tulla, një qerpeç i xhenetit është prej ari, çetri qerpeç është prej argjenti. Ari, argjent. Mes, materiali ngjitës që i ngjit ato tullat është prej misku. Guralecet e xhenetit janë nga diamanti dhe poshtu nga zmerili. Toka e saj është safran. Kush hyn te nuk pikllot, do qëtë përgjithmonë dhe nuk vdes. Robat e tyre nuk vjetron, asërinia e tyre nuk shkon. Do thot që do të mbetet përgjithmonë. Se robat normalisht vjetron, prishen, do të mindru, a që s'ka, a që ka roba tre janë vazhdimësi, do thot që ti do qesh, a që dhërinia tyre nuk shkon, do qenë të rinë mosh. Do të shumë i kur do të vinë ligjëratat e arshme, do thot për shdo njërën për tyre. Paramandot i tash vendi i shkopit sa është ma me vlerë se sa të dunjoja. Dë gjoni këto dy hadithe shumë rëndësi. Thot për me se se më hapsira vendi ku prek shkopin do njërit prej jush në xhennet është ma e mirë se sa të dunjoja dhe qakon te. Sa është një shkop? Qës metre? Një metrë. Shkopi, një metrë. Vendi ku bije, ose ku qëndron, do thot shkopi, që i bije gjys metra, po një metrë,
është më e mirë se sa dynjoj edhe qa konte. Kurse me një hadith tjetër thotë pemësëm, lekab u kousin, lekab, kous është ajo harkurja, shkët i gjuën shqit jetën. E lekab i bje do thotë ajo pjesa ku e kap në mes harkurën, prej këtu deri te koka lartë, i ka diku gjysë më metre. Thotë hapsira e asaj, kjo e ka përshkujt pejgamberi Allahu do thotë me pas më qartë. Thotë është më e mirë se dunjoja që në të lindë dhe përëndon djeli. Do thotë më e mirë se dunjoja dhe krejë që akon ta. Gjysë më metrë gjenneti. Ashtë më e mirë se sa dunjoja dhe që akon ta. Paramendoni të jatë personi i cili ta njëtën e ti ka posvujtë. Një herë fut në gjennet edhe në gjirë. Gjurëmët e gjennetit mbeten me te. Ajë nuk jarën. Vesh një herë me fut. Krejët ato vështirësi, varfrinë, mundimet, sprovat, vdekjet, përjetimet, problemet, smundjet, kret i harron. A ke posë robë ndë një robim, kur, thotë zonë? Qithë mund kam qenë mirë. Hadithi kari për mesesem. Thotë miret njeri u që mas shumë ti ka posë probleme, vështërisin dë njërë. Edhe, ashtë për banorve gjenetit, futet në gjenet njërë, bojatise do thotë lyhet, qëllime është futet, nëziret, imbetet gjurma gjenetit. I thot o biri i Ademit, a ke po ndo njëherë vështërsi, a ka pos ndo njëherë problem, a ka kalu në përjetën tone, thot pasha Allahu në Zot, thot kur nuk kam pos problem vështërsi, asnjë nuk kam pos, nuk kam po me sytë e mi, vështërsi. Gjdo herë, rahati, i haron gjitha vështërsi, e a i cili ka pos knacin dunjo, si ka respekturat edhe kur futen gjenet, a i kujtohen kur, që këtë kujtohen që dherë? Se gjitha të vështërsi që i përjeton kur të ishë në gjenet kretë harron. A gjitha të kënasi që i kanë disa, që ti nuk i përjeton, për shak se ja ki frigën a lot, dije që ato janë kalimtarë dhe harrojnë. Ato janë 5 minuta, 10 minuta, një orë, dy orë, ama e fiton gjenimin me to. Ama gjitha të durimin që e banë sabrin, me lena lot për të do të kesh problemin, gjitha harron. Sepse gjenetja shumë i madhë dhe knasija shumë i madhë. Qa me ndonë ti për pozitën matë ullët? Kush e ka në gjenet? E ka pyt Musa, ale i se në malonë në zonë gjenet, i ka thonë ozët, kush e ka pozitën matë ullët në gjenet? Nuk e ka pyt, do thotë atë aspet, e ka pyt kush është ai maj ullëti, se për matë lartin pasaj do thotë mos pyt. E i ka thonë, Allah zonë gjenet është një burë, është një njeri, i cili shkon gjenet pasi që banorët e gjenetit hynë gjenet. Edhe i thotë Allahu, hynë gjenet. I thotë ozot, thotë pasit hynë gjenet. Sa i mendon që njësit kanë hynë gjenet, i kanë morë këtë gjenetin. Ska ven për ta, ashtë mu gjenetin. E i thotë Allah zonë gjenet, i thotë robit, i thotë i biri Adimi, i thotë ozot, thotë njësit kanë hynë, i kanë morë vendet e veta, ku të shkoj, ku të hynë në gjenet. E i thotë Allah zonë gjenet, thotë, a do ti me pas pushtet vend gjenet, sa një mbret i dunjos, që e ka pushtetin e ti, i thotë pasot. E i thotë Allah zonë gjenet, thotë ti e ki aq, dhe aq, dhe aq, dhe aq, dhe aq, herën e peshë e thotë, jam i knaqë të zotë, mjafton, sa pas pushtetet mbretit dunjos, e i thotë Allah ti i ki 10 fish më shumë, dhe i thotë ti do të kesh aq, atë, qëfar të doj ty qefi, dhe atë që ty ta knaqë syrin. E i thotë o zotë, raditur apë, jam i knaqë o zotë, para më do t'i tash me pas, sa ko një mbret, pushtet, i ko 5 fish e ka përmend, dhe i ka thonë, i ke 10 fish, sa, asa i ke përmend. Do thotë, para më do t'i falë mbretrije. Kjo është aji cili, ashtë për banorëve gjenetit, pozitën matullit. E para më do t'i si do t'jet, aji cili do t'jet, pozitën matullartë. Sa është gjeneti i gjatë, i gjërë, dhe sa është hapsira e gjenetit. Përsa i përket gjatësis gjenetit nuk e di këtë vesh Allah zë vëqen. Nuk ka ndonjë argument që e cek do thot gjatësin e gjenetit. Përsa i përket hapsira e gjenetit, Allah ka thonë wasariu ila magfirati mir rabbikum wa gjennetin arduha semavat u elard u ajtet lil mutakim. Po në gjitoni drejt faljes e gjunove nga zoti juaj dhe gjenetit, dhe gjenetit hapsira të cilit është sa qijet
dhe toka i përgatitur për të devotshmit. Do thot, nëse hapsira është kaq, sa është përmend këtë ajet, atëre parandoj sa është gjatësia e xhenetit të Allahut të Azhuxhel. Kurse për sa i përket gjerësisë së xhenetit, nuk ka argumente, dhe nuk di sa është gjerësia e xhenetit, mirë po, në bazë argumenteve qira që kanë në shembu. Allah thot, wasia kursiu semawati ul ard, la yaudu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Thot, kursia e tij shtrihet mbi qiejt dhe tokën dhe ai nuk ndjen lodhje në ruajtjen dhe kujdesin ndaj tyre. Ne dimë gjithë që ka një hadith për kursin. Ku kursia ku ka thonë pse pasha që shpirti më është në dorën e tij. Thot 7 qije dhe 7 tokat në krahasim me kursin janë si një unaz e hedhur ku unaz e hedhur do thot në shkretir. A dini sa shkretira, kush nuk ka pa shkretir, nëse shkoni tokat arabe, shkoni i shikoni. Sa është diçka shumë interesant. Shkretira, nëse bie një unaz, do thot kush ai që 7 qijet, 7 tokat në krahasim me kursin janë sa një unaz në shkretin, po sa është arshi Allahut në krahasim me kursin. E sa është gjenneti Allahut? Do thot prandaj se sa i gjerë që është gjenneti Allahut. Nuk mund të paramendoj me një njëri. Prandaj mos u frigo, se për gjithë ka vend. Vesh kërkon punë. Kjo është ajo. Thot për MSSM, me një ditë, thot se në gjennet, janë nishin gratë që Allahut Azhuxhel i ka përgadit për luftat në rrugë të Allahut Azhuxhel. Thot në mes çdo dy gradave shkallëve, thot është sikur se hapësira në mes qillit dhe tokës. Thot, nëse e lutni Allahun, kërkoni prej Allahut Firdausin, sepse Firdausi është xheneti i mesëm dhe xheneti i lartë, dhe mbi të është Arshi i Rahmanit dhe prej atje burojnë lumenjt e xhenetit të Allahut. Do më ta bëmë dije se sa është i gjerë xheneti i Allahut Azhuxhel. Për sa i përket dyrëve të xhenetit, xheneti ka dyrë dhe ka shumë argumente që i për që kanë ardhur që përmendet që xheneti ka të thotë dyrë. Allahu thot: "Wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab." Melaqët do të hynë te banorët e xhenetit nga çdo derë. Thot selamun alejkum bima sabertum fenime betar. Dhe i përshëndetim me selam dhe thojnë paqja që mbi ju, shoku i durimi që keni bërë. Që keni bërë ndonjë? E përmendëm më herët. Allah thot që këto dyert do t'ju hapen besimtarve. Dhe ata do të çohen te dyert e xhenetit dhe do t'ju hapen besimtarve dhe melaqët i presin banorët e xhenetit dhe i përshëndesin atje. Allah thot: "Wasika alladhina وسيق الذين اتقوا ربهم الى الجنه زمرا حتى اذا جاءوها وفتحت ابوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين." Allah thot që ata që janë friksuar Zotit të tyre do të çohen grupe grupe në xhenet. Kur t'i afrohen atij, dyert e tij do të hapen. Erojtarët e tij do t'ju thonë atyre: "Shpëtimi qoftë mbi ju. Ju keni qenë njërës të mirë." Thot andaj hynin në ta, hynin në gjenetin Allah, ku do qëndroni për gjithmonë. Thot për me sësem, i dha gja e Ramadan, futjat e buabur gjenne. Kur vjen muaj Ramazanit, hapen dyrët e gjenetit. Ramazan, hapen dyrët e gjenetit. Dhe nuk mbydhen një muaj. Dhe poshtu, gjdo të hënë dhe të ejte, hapen dyrët e gjenetit. Thot për me sësem, thot që dyrët e xhenetit hapen çdo të hënë dhe çdo të enjte. Thot dhe i falet çdo robit musliman i cili nuk i ka përshkruajtur Allahut ortak, përveç atij që në mes tij dhe vëllau të tij kanë mospajtim, kanë mosmarrveshje. Edhe i thot Allahu: "Lëri ata dy derisa të pajtojnë. Lëri ata dy derisa të pajtojnë. Lëri ata dy derisa të pajtojnë." Kur pajtojnë, edhe për ta do të hapen dyrët e xhenetit të hënë dhe të enjtën. Dhe poshtu për mes sesëm agjëronte ditën e hënë dhe ditën e enjtë, shoku i prezantimit veprave që bëhen ditën e hënë dhe ditën e enjtë, e thoshte për mes sesëm që veprat prezantohen ditën e hënë dhe ditën e enjtë. Normalisht ato ngriten lart. Për mund ngrit, do thotë që pas ka dyrë. Me laqet patjetër duhet me kalu nëpër ato dyrë për me shkuar te Allahu Azza wa Jall. E kështu që ato dyrë hapen çdo të hënë dhe çdo të enjtë dhe i prezantohen veprat Allah të zhjel, veprat e robërve Allah të zhjel, dhe thot për amesesem: "Unë dua që kur prezentohen veprat e mia të jem agjërueshëm." Sa është numri i dyrëve xhenetit? Numri i tyre është 8. Sipas argumenteve që kanë thotë dyrët e xhenetit janë 8. Thot për amesesem fil xheneti themaniyat e abwab, thot xhenet janë 8 dyrë, me një ditë ka ardhur që xheneti i ka 8 dyrë,
kurse zjarmi xhenemit i ka 7 dyer. Rahmet, një dyer më shumë. Xheneti i ka 8 dyer, kurse xhenemi i ka 7 dyer. Një prej tyre, njëra prej tyre ka emrin Er-Rejan. Hyn vetëm se në derë, realisht do të hynje vetëm se agjërusi. Thot për me sësem, thot në gjenet është një derë që quhet Er-Rejan, në derë hynë ditën e kiametit vetëm se agjëruesit, nuk hynë dikush tjetër përveç se agjëruesve. Thot edhe thua ta ditë ku janë agjëruesit, ata ngriten, hynë në te kur hynë, mbyllet ajo derë dhe nuk hynë në derë përveç se ata dhe pastaj më pas tyre nuk hynë askush. Ka orë disa transmitime që ka derë, që është dera e namazlive, dera e atyre që japin sadaka, dera atyre që kanë luftuar rrugën e Allahut, kështu më radh. Pse këto dyrë, a do të thotë që unë tash vesh për falin namazin edhe për hina derë, ose me agjuru edhe për hina derë, jo. Qëllimi është ata kanë qenë më dalluar në atë fushë, ma shumë. Dikush është ma i prirë për me agjuru, në atë aspektot ka ma shumë fuqi. Allah Zogjeri ka dhënë ma shumë aftësi, ma shumë fuqi, trupore agjeron, se ka problem agjerimin. Kur ashtë më pyqe namazi, temel, a i fale, tamam, ama për na file, ashtë ma problem. Kur ashtë më pyqe agjerimi na file, ma shala. Ndikush, për namaz na file, ashtë ma i fort. Kur ashtë pyqe namazi natës, nuk e ka problem. Agjerimin ashtë i dopt, s'ka mundësi. Ndikush, për me dhonë, nuk e ka problem. Por më fal pak më temel na file. Edhe për ma gjeru na file, problem. Dikush e ka problem. E të thot njësi duke njëjt. E prandaj edhe ata thiren bas vepra që i kanë bom mas shumëti, thiren ka jo dirë. Prandaj thot për më shumë. Kush penzon dy gjëra të njëshmi në rrug të allot? I jep dy kuaj, dy lop, dy dirhem, dy dinar, kështu me radh. Thot do thiret nga dyrët e gjenetit. Edhe i thot o ti robja allot. Ha dhe khair. Kjo është më e mira për ty. Do thot, kjo që e ki bat ti, është kjo është më e mira kjo derë, ka më shumë shpërblime. Ose ti ke punu, do thot, kjo derë, këtu ka më shumë shpërblime. Thot, femen keni me ehli sala, kush është prej atyre që ka fënë namaz shumë, do thirët nga dera e namazit. Kush ka qenë prej atyre që ka luftu në rrugë të Allahut, do thirët nga jo derë, që është dera e gjihadit e luftës rrugë të Allahut. Kush ka qenë prej agjëruesve do thirret nga dera e quajtur Rejan. Kush ka qenë prej atyre sadakadhënësve do thirret nga dera e sadakas. E i thotë Ebu Bekri, tash Ebu Bekri, normalisht Ebu Bekër, atë i ka shkuën mend diçka që qerë nuk i ka shkuën për neve, nuk na shon, alo më hiç. E ka thonë, a ka dikush që thirret na për këtë dyrt? Mi thon, këtë dyrt, hajde tonë, hajde tonë. Ko. E i ka thonë për mes asem, ka thonë po, ka thonë shpresoj që ti të jesh prej tyre. Sepse kreti ka po. E ka prej atyre që do t'i thirrin tet dyrt. Qërë t'i thirët, njëra deri thot, hajde, se është kajrë, ka ma shumë shpërblim, ka ma shumë kajrë. Ama dika në thirin, krejt dyrë, te dyrë t'i hapën për te. Hynë, ka cila derë ti do. E ka thonë për mëseme, u beki t'i ka thonën, ti je, shpresoj që ti t'i është për tyre. E ako mësi që qërë t'a fitojnë, po. Si fitojnë, shumë thjeshtë. Ka dhërë disa argumente që përmende që për disa hapën te dyrët e gjenetit. Thot për mësese, minja dirë, që është qëshja e parë, ardesi i përsosur. Edhe pastaj disa fjalë, disa luqe që thunë pas avdesi. Thot për me sesem, kush merë për jush avdes mirë? Merë mirë avdes, tama. Edhe pas taj thot, eshëdhen la ilaha illallah, wa anna Muhammeden Abdullahi wa Rasulu. Pas taj kanë me një transmitimi, më tërmidhuj që është tonë, Allahumme gjaalni mine të wabin, wa gjaalni mine l-mutatahirin. Thot, kush e thot këtë? I hapen të tyrët e gjenetit, që të hyje ka cila derë të doj, aj. Të dyrë të gjenit, i do të hapën. Para të personi që një merat dhe të tamam, si duhet. Edhe pas të e thot, eshëdhen la ilaha illallah. Wa eshëdhu enne Muhammeden Abdullahi wa Rasulu. Allahu me gjani minë të wabin, wa gjani minë më të thahirin, i hapën të dyrë të gjenit. Po është ajo grua e cila respekton burin e saj. Dhe i bindet zotit e saj. Fillimisht, se normalisht respekti burrit do të thotë respekti Zotit. Thotë për mesasem, idha sallat el mar'atu khamsaha. Nëse gruaja thotë i fal 5 kohët e namazit. Wa samat shahraha. Edhe agjiron muajin e Ramazanit. E ruan organin e saj, qëllimi e ruan derin e saj, derin e burrit të saj. Dhe respekton burrin e saj, do t'i thuhet asaj hy në xhenet nga cila derë të duash. Shpërblim i madh. Për pak ama është problem se gratë
për ta kuptu këtë du të punë. Pesko namaz, agjërim, e ruan derin e saj, e respekton burin e saj. Ndoshta gjitha i bëmë, kur vje punat e respekti i burit, problem. E mas ta hupe asë shonës, se është formule thjesht për ta fitu një shpërbim shumë të madhë. Allah Zotë Gjellia mundësot qdo gruas e grave tona që ta fitu natë. Po ështu, hapen dyrë, tet dyrë të gjenetit për atë personi cili i ndrojnë fëmit jetë duke qenë ende të vegjel, pa e ritmoshën madhore dhe është i knaqër me caktimin atë dhe shpreson në logarin e Allah Zotë Gjellia. Thot për me sesem, nuk ka musliman që i ndrojnë tre fëmi, i ndrojnë jetë tre fëmit e ti, pa mos e ritmoshën madhore, do të ende nuk e kanë arritur moshën madhore, janë fëmijë, thot vetëm se ata do ta presin te dyert e xhenetit, te dyert e xhenetit. Dhaj do të hyje ka cila derë të doj. Po ashtu besimin në Allahun, besimin në melet, librat e tij, pejgamberët e tij dhe besimin në ditën e kiametit. Është një përshkruajtje të hapën dyert e xhenetit. Tet. Thot pemë se them kush dëshmon se më thon la ilaha illallah. Wahdahu la sharika la. Wa anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Këto më i dini. Wa anna Isa abdullahi wa rasul, dhe se Isa është robi Allah dhe i dërguar i ti. Wa kelimetuhu elkaha ila Merjem wa ruhan min, dhe është fjala e ti të cilën e ka shpal, i a shpal i Merjemës dhe një shpirt i krijuar prej ti. Kjo është shumë rëndësi për shak se këto fjalë që janë cik disa i kanë keq kuptu dhe ja kanë dëshu e në veçanti i thartë e librit. Kur debatojnë me muslimant, këtë e morin se argument që Isa është i biri Zotit, se i ka thonë është shpirt prej ti. Është diskutim shumë i gjerë, prandaj muslimant duhet pas kujdes në kuptimin e këti hadithi. Thot fjale ti të cilën i është pali Merjemës, ka thonë kun fjale ti, ka thonë bëhë, dhe Isa është bëhë, do thot është bëhë normalisht, dhe një shpirt i krijua prej ti, nuk ka diçka dallim prej qerve. Shpirti kryuar prej ti, thot, wal gjennetu hak, dhe thot, gjenneti është hak, wal naru hak, dhe thot, gjenimi është hak, Allah do të fute në gjennetin e ti, si do që të i ketë veprat e ti. Si pas një transmitimi, Allah do të fute në gjennetin e ti, të, në përmjet të dyrve, cilën derë të dojaj. E tash, ka nërë disa, ka orë një adith, se disa do të hynë në adithin e gjatë në dërmjecimi, disa do të hynë në derën e gjatë. Kush janë ata? Thot për mësëshim. Ka për me thonë, ja rabbi ummeti, ummeti, ja rabbi ummeti, ummeti, ja rabbi ummeti, ummeti, o Zot, ummetim, ummetim, o Zot, ummetim, ummetim, o Zot, ummetim, ummetim, do t'i thuhë për mësëshim. Fute nga ummeti ytë, ata që janë pa llogari do t'hynë gjenet. Fute nga dera e gjatë të dyrëve gjenetit. Është një derë që i thuhë derë, darul, El Babul Eymen, dera gjatë. Në këtë derë do të hynë nga ummeti i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ata që nuk llogaritë, nuk merren llogari. Ata që kanë punuar vepra të mira dhe Allahu ka fal atyre. Sa janë gjëra dyert e xhenetit? Kanë dhënë disa hadithe të cilat e qartësojnë dyert e xhenetit sa janë gjëra. Normal xheneti është shumë i madh. Para ndot i tash sa janë dyert e xhenetit. Thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pasha atë që shpirti më është në dorën e tij, thotë largësia në mes dy dyreve të xhenetit është sa largësia në mes Mekkës dhe Hexher. Mekë dhe Hexheri ka diku 1160 km larg. Në mes Mekës dhe Hexher janë 1160 km larg. Largësia në mes dy dyerve të xhenetit është sa një distancë në mes Mekës dhe Hexher. Me transmetim apo ka thon, apo do thot, au kema apo sa në mes Mekës edhe Busra. Ka me transmetim tjetër prej Mekës deri Himyr apo prej Mekës deri në Busra. Pavarësisht asaj, do thotë që dyert e xhenetit janë shumë gjona. Në gjëre mund me thonë, po mi, pse këto dalime? 1000, 10000. Thonë ulemot, nëse xheneti është grad-grad, shkall-shkall, për shkak se njerëzit janë shkall-shkall dhe punët e tyre janë shkall-shkall, xheneti është shkall-shkall dhe grad-grad. Normalisht edhe dyert janë tilla. Sa më shumë që xheneti është më i lartë, aq më shumë xheneti është më i gjerë. Sa më shumë është më i gjerë, edhe dyert janë më gjona. Kjo është ajo përputhja mes haditheve. Sa më shumë xheneti është më i lartë, aq më shumë është më i gjerë. Sa më i gjerë, dyert janë më gjera. Prandaj kanë ardhur transmetimet prej Mekës deri në Hexher, prej Mekës deri në Busra, do thotë distanca ndryshme, largësi ndryshme. Që mos
Mos mendojnë do kush që ka ndonjë kundërshtim mes distancave, jo. Distancat janë tamam, përshkrimi është tamam, do thotë për shkak se xheneti sa më i lartë që është, është më i gjerë edhe dyert janë më gjerë. Për sot me kaq për përfundoj, inshallah vazhdojmë ligjëratën tashmë me lehen Allahut për gjërat që duhet që flasin për xhenetin e Allahut. Elus Allahun që ta bën prej tyre dhe elus Allahun që ta bëjë prej tyre që futen për ato dyert dhe edhe atë në për ato tet dyert. Dhe na thuhet hyni cilën derë të doni ju edhe familjarët e tan gjithë të kritë musliman wa kulli kauli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.